Autoritetet italiane kanë goditur një grup kriminal që ushtronte piraterinë televizive, një aktivitet ky që me sa duket është përqendruar në Hollandë, por është i përhapur edhe në shumë vende të tjera. Piratimi kanaleve prestigjioze europiane për transmetimin e ndeshjeve të futbollit, Formula 1 e të tjerë, ka bërë që policitë në Itali, por edhe në Francë, Holandë, Belgjikë, Luksemburg, Bullgari dhe Greqi të nisin një operacion të madh të përbashkët pale ndihmës edhe nga Europol. Një investigimi i emisionit italian Le Iene ka provuar me fakte se si në disa vende europiane shite i shërbimi pirat me çmime qesharake. Pure Netflix, Formula 1, MotoGP, Sky Sport, tutto. Non ci posso credere. Gazetarët madje shkuan deri në Holand për të provuar se vetëm me 12 euro në muaj mund të shihje nëpërmjet këtyre pajisjeve pirate qindra deri dhe mijëra kanale, përfshirë filma dhe në mënyrë të veçantë evente sportive. Në pamje shihen pajisjet dhe serverat që përdoren nga piratët për të vjedhur sinjalet e transmetimit. Ata tregojnë për gazetarët italian se punojnë në fshehtësi të plot, prandaj dhe është shumë e vështirë të gjende. Ne marrim rreth 10.000 emaile abuzimi në ditë, por ajo që është transmetuar dhe nuk mund bëhet asgjë. Punojmë në fshehtësi të plot, emrat e njëri tjetrit nuk i dëgjojmë pothuajse asnjëherë. Flasim me kode në mënyrë që të shmangemi gjurmimin e autoriteteve. Vetëm në Itali janë të paktën 5 milion klientë që kanë shërbim pirat nga këto dekodera të jashtëligjshëm. Dëmi që i shkaktuar platformave televizive në Itali, që paguajnë shuma të mëdha për të blerë të drejtat televizive të eventeve të ndryshme, shkon deri në 60 milion euro në vit. Njëra prej platformave pirate ishte ideuar dhe drejtuar nga dy shtetas grek. Ata kishin arritur të jashtisnin dekodrat të paktën 700 mijë klientëve. Deri më tani 25 persona janë evidentuar si përgjegjës për këtë rrjet kriminal. Hetimet veç Italisë janë shtrirë edhe në Holandë, Francë, Greqi, Gjermani dhe Bullgari. Kontrollet të shumta dhe ndalime personash janë bërë po bëhen edhe në këto vende për të çmontuar plotësisht rrjetin që i shkakton platformave televizive humbje kolosale në miliona euro. Ligji parashikon se ata që shpërndajnë këto shërbime pirate e që vjedhin programe televizive dënohen nga 6 muaj deri në 3 vjet burg, shoqëruar edhe me 25.000 euro gjobë. Një situatë problematike në këtë drejtim është edhe në Shqipëri, ku personat papërgjegjshëm ofrojnë dekodera pirat duke vjedhur programet sportive dhe të tjera në dëm të kompanive, sidomos kur bëhet fjalë për UEFA Champions League apo evente të tjera ekskluzive. Piratimi i transmetimeve sportive mbetet një problem i madh që do trajtohet me seriozitet nga autoritetet përkatëse dhe do të merren masa që vjedhja të marrë fund një herë mirë.